Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama, faqen e parë ja kushton birës së parë shqiptare, bira Korça, në 96 vjetorin e saj. Në brendësi, kjo gazetë ndër të tjera ju fton të lexoni: vendimi i qeverisë, koeficientët e rinj, shtesa që përfitojnë pensionistët. Instituti i Sigurimeve Shoqërore sqaron efektin e shtesës në pension me koeficientët e rinj të indeksimit. Përfitimi për ata që dalin në pension pas datës 12 prill. Meta me aleatët e Bashës, zgjedhjet pa opozitën cënojnë pluralizmin politik. Basha, asnjë hap pas, largimi i Ramës i panegociueshëm. Pëllum Kulla, lërën i Nexhmia Hoxhën të tregoj, i shoqi hero dhe Mehmeti poliagent. Reflektimi shkrimtarit dhe publicistit të njohur për kujtimet e SVS së diktatorit, duhet të shprehte pendes. Zgjedhjet lokale, Partia Socialiste firmos koalicion me 23 parti, 33 kryebashkiak ngelin në testin e pasurisë. Tepelen masakron në Sopat gruan, e fsheu si grabitje. Kolegjet Mehmet Akif në Olimpiadën ndërkombëtare Genius në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Regjizoria, filmat e Xhanfize Kekos, homazh në Muzeun e Vjenës. Një opinion nga Tomo Realizoti mban titullin Ndarja e Kosovës dhe pse dështoi treshja Vučić-Rama-Thaçi. Nga Leonida Mërtiri, takimi i Berlinit larg pritshmërive. Nga Adelhajde Felke, një impuls i ri për çështjen e Kosovës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, gjithashtu në faqen e parë ja kushton birës së parë shqiptare, bira Korça, në 96 vjetorin e saj. Traditë e vjetër, dizajn i ri, thuhet në njoftimin që shoqëron këtë pamje. Në brendësi kjo gazetë ju fton të lexoni të përndjekurit, kush e përfiton këstin e tretë, emrat, 360 trashëgimtarët që marrin paratë e dëmshpërblimit. Ministria e Financave, 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentet. Pasardhësit e ish të dënuarve politik duhet të hapin një llogari bankare dhe ta mbajnë aktive. Rama, meritojmë hapje negociatash. Basha, kjo qeveri, standarde afrikane, përplasje pas samitit të Berlinit, kryetari i Partisë Demokratike, largimi i Ramës nuk negociohet. Balla, data e zgjedhjeve është më 30 qershor. Mesazhi i presidentit Meta, palët të mos vazhdojnë me pozitat e të fortit, duhet të shmanget gremina. Nga Adelhajde Felke botohet opinioni ditës me titull Një impuls i ri për çështjen e Kosovës. Stabilitet, stabilitet, stabilitet. Ky është elementi bashkues që do ta bëjë Gjermaninë dhe Francën të kujdesen sërish më intensivisht për vendet e Ballkanit. Nga Spartak Ngjela botohet opinioni ditës me titull Çfarë mësuam nga samiti i Berlinit. Burri masakron me lev në kokë bashkëshorten. Me Malia, i krimi në familje, nëna e 4 fëmijëve gjendet e pajet në shtëpi. Arestohet 63 vjeçari Skënder Hoxha. Debatuam, nuk dërova dhe e qellova. Emigracioni, ekspertja, cilat janë 3 kriteret për të përfituar pension nga Italia. Hetimi, grabitja në Rinas, Ragi Pajdini, nuk jam unë daja që kërkoni. Raporti Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare, aksidentet, kompanit paguan 12 milion euro dëme në 3 muaj. Flet shqiptarja, kandidate për zgjedhjet në Itali. Ditët e para atje ishin traumatike, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, dritë-shkurtësia e perëndimit po gryen nga brenda demokracinë. Ekspertët e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës deklarojnë se mungesa e shtetit ligjor në vendet e Ballkanit perëndimor do të sjellë pasojë të rënda për demokracinë. Stabiliteti falso, stabilokratët e mbështetur nga emisarët e Bashkimit Evropian, lidhja me krimin, korrupsionin dhe revolta ballkanike. Reagojnë Artan Fuga, Agim Nesho dhe Spartak Topollai. Ja kryebashkiakët miliarder të Shqipërisë. Më shumë se gjysma e kryebashkiakëve aktual nuk justifikojnë dot pasurinë maramëndse që kanë në emër të tyre ose të familjarëve që figurojnë me asistencë. 6 kryetar bashkish kanë pasuri mbi 1.5 miliard lek
dhe 43 të tjerë nga 100 milion deri në 1 miliard lek. Ja shifra tronditse. Taksa ndaj Serbisë. Haradinaj mbron Kosovën. Rama dhe Thaçi e shesin për Serbinë për të favorizuar Vučić para zgjedhjeve. Skandali i mishit i infektuar. Kafsh me brucelozë dhe tuberkulozë hidhen në landfillin e Lushnjës. Lopët e sëmura bëhen sallam për burgjet. Kryebashkiaku Xhelal Mziu, 23 vjetori, Kamza nga një qendër rurale është transformuar në një qytet modern. Nderohen figurat e qytetit. Të ndarë dhe të përqarë, një analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin, nga një parashikim i dështimit të samitit të Berlinit 3 vjet më parë. Takimi Rama-Vučić jo vetëm që nuk kontriboi në pajtimin e popujve, por rrezikoi paqen në rajon. Mungesa e bashkëpunimit mes Tiranës dhe Prishtinës përqau shqiptarët dhe interesat e tyre. Një opinion nga Kujtim Drishti mban titullin Thesari që fshihet në një rënkim. Nga Sevo Tarifa, 5 maj, dita e lavdishme e dëshmorëve. Sociale dhe ekonomi, Air Albania me çmime të çmendura, 440 euro për udhëtim me një drejtim, ndërkohë që vendet e Bashkimit Evropian ofrojnë 670 euro vajtje ardhje për në Amerikë. Arkivi sekret britanik për luftën antifashiste nacional shërimtare. Ja intervista e pare e Enveri si kryeministër në 1944 me gazetarin amerikan. Do forcojmë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kriminalët e luftës para gjykatave dhe do konfiskojmë tokat. Mozaik dhe aktualitet, ja si mund të siguroni shëndetin tuaj për vetëm 500 lek. Izet Qulli, qumshti me kimikate dhe malli për produktin bio. Lista me përfituesi dhe shumë e kompensimit të pronave në Tiranë, Fier, Elbasan, Vlorë, Gjirokastër, Durrës. Mjekësi, sëmundjet kardiake, parandalimi, shkaqet dhe mosha me rrezikuar, ja ushqimet që ulin tensionin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha jon, Basha Kryemadhi. Më 11 maj largojmë bandën e Edi Ramës. Nëse deri më datë 10 maj, kryeministri nuk gjen rrugën e arsyes, atëherë do të ketë përplasje, nga e cila do pendohemi të nesërmen më 12 maj. Ndërkombëtarët duhet të ndërhyjnë shpejt, pasi më pas nuk ka operacion Alba që shpëton Shernajën në vend. Me negociata për në Bashkimin Evropian të bllokuara, me opozit jashtë parlamentit, me qytetarët në rrugë dhe me një krizë institucionale që përshkatron shtetin, çdo ditë e kësaj qeverie në detyrë sjell vetëm përkeqësimin e situatës. Pas shuplakës që mori në Berlin, Rama ka dhe një mundësi për të treguar se është politikan që mendon për shtetin dhe jo për pushtetin, të jap dorëheqjen, duke i hapur udhën krijimit të një qeverie për zgjedhjet me konsensus pozit-opozit. Presidenti Meta, pas zgjedhjeve të ndershme, nuk ka çelje negociatash as në vitet që vijnë. Takimi numri 2 i partisë së Merkel përgënjeshtron Edi Ramën për negociatat. Kritikat, zëri i Amerikës, Federica Mogherini dështoi në planin e saj të zi. Nga Hakia Bazi botohet analiza dështimi në Berlin. Rama duhet të kërkoj falje publikisht Ditmir Bushatit. Deklarata, Ramush Haradinaj, Thaçi dhe Rama më bën presion në samitin e Berlinit. Integrimi, Petrit Vasili, Shqipëria ka humbur trenin e Europës, fajtor është Rama. Tepsia, Partia Socialiste firmos koalicionin parazgjedhor, marrëveshja shkel ligjin për në punësit civil. Ministri e Financave, Anila Denaj, luftë informalitetit dhe rritje sigurisë në punë. Një opinion nga Niponari mban titullin Formalizimi i ekonomisë përmes pagesave me karta bankare. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha jon. Gazeta Dita risjell përsëri në faqen e parë Spartak Brown me një ekskluzive që titullohet 2 falsifikimet e reja të tufës. Intervist. Dokumentat që provojnë si është falsifikuar përmbajtja dhe shkelur ligji që përcakton statusin e Institutit të Studimeve të pasojave të krimeve të komunizmit. Psikopati që flet me fjalor boksierësh nuk ka certifikat sigurie. Braho, kuvendi ka për detyrë në bazë të nenit 102 të rregullores të kontrollojë veprimtarinë e institutit të drejtuar nga hitleriani i vonuar, por i mirë paguar që dërdëllit.
Kërkoi ngritjen e një komisioni të posaçëm për të verifikuar si janë përdorur paratë e buxhetit të shtetit për paçavure fashiste. Citoi Spartak Brau në faqen e parë të gazetës Dita. Nga Arbenduka vinë vargjet për heroin e popullit Jao Gjoliku, i shpallur kriminal nga neoballistët. Çfarë ndodhi në Berlin, zoti kryeministër? Pse samiti i Berlinit konfirmoi mbi të gjitha se të pandëshkuarit e djeshëm dhe të korruptuarit e rinj të sotëm janë mbyllur sërish Shqipërisë së sfilitur dyert e Evropës. Nga Artur Spanjolli botohet artikulli Mojkom Zeqjo, kozmogonia e kujtesës. Nga Agim Jazaj, dosje, Selenica në vite, qyteza e arit të zi. Nga Entela Resuli, personazh, Njihni Gjokondën, vajza nga Tirana që bën maska me gazeta, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Zbardhet dokumenti. Zyrtarët e lartë dhe pasuria e tyre në shenjesë të luftës antikorrupsion për vitet 2019-2020 rrezikojnë nga 1 deri në 12 vite burg. Komisioni pavarur i kualifikimit paralajmëron prokurorët dhe gjyqtarët e shkarkuar. Hetim penal pas vendimit të kolegjit të posaçëm të apelimit. Ilir Meta sulmonash për reformën në drejtësi nga tryeza e partive të vogla. U bë shkak për krizën, isha kundër vettingut në kushtetuese. Opozita nuk ka faj. Edhe ushtarakët kundër Agron Tufës. Pinjoll të bashkëpunuesve me nazifashistët po denigrojnë luftën antifashiste nacional shërimtare, po nxitet cënimi i unitetit të popullit. Partia Demokratike merr në mbrojtje Agron Tufën dhe sulmon Edi Ramën. Kryeministri do që të shkrijë Institutin e Studimeve të Krimeve të Komunizmit, se po zbulon të vërtetën e krimeve të komunizmit. Zgjedhjet vendore, janë 22 kandidatët e parë zyrtar të Partisë Socialiste, 5 deputetë rinj futen në parlament gjatë korrikut. Partia Socialiste firmos koalicionin me 23 partit aleate. Rikthehen Gjinushi, Milo, Apostoli dhe Koha, ja partnerët e rinj. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në unison kundër negociatave në qershor. Përgjigjet Rama, jemi në drejtimin e duhur, nuk do dështojmë këtë vit. Banka e Shqipërisë në rënje të lirë, dështaku Genseko bën sehir me abuzimet e sistemit bankar ndaj qytetarëve dhe bizneseve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ja detajet e misionit amerikan në Tiranë në vitin 1945. Enver Hoxha skeptik për qëllimet e Washingtonit dhe Britanisë së Madhe. Një koment nga Sokrat Ndreçka mban titullin Kur fillon të urresh dikë, tregon se të kam poshtur. Nga Bardhyl Beko, te presidenti me manifest në dorë për pushtet transitor. Nga Angel Seriani, gazetari Kristo Mërtiri shpallet qytetar nderi i Përmetit. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Ilir Meta flet për krizën politike. Jemi në teun e greminës, pasojat do jenë të paparashikuara dhe faji nuk është i opozitës, ju e dini kush është fajtor. Të dhënat e frikshme, kriza politike nxiti krimin, vrasjet u dyfishuan brenda një viti. Nga Merobazë botohet editoriali me titull Përse ne nuk e meritojmë të hape negociatat. Nga Skënder Mingjozi, krizë kushtetuese apo krizë presidenciale. Nga Iliri Zeiri, lufta për shkatërimin e identitetit. Nga grabitjet me dhunë të dëbimi nga Gjermania, zbardhen faktet e reja për vllajën e Ervin Saljanit. Çlirim Shahini shkarkohet, fshehu hoteli në Saran. Divjak, aty ku Shalqini shartohet me kungull për të pjekur më shpejt. Antena brenda familjes, Jari zbulon bisedimet e fsheta të 5 gjyqve në presidencë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard në faqen e parë titujt flet presidenti, kriza politike dhe kushtetuese. Meta, të vendoset urgjent dialogu, rrezikohet pluralizmi politik, evitoni rrëshqitjen drejt krizës së pakontrolluar. Gjermania flet zyrtarisht, zyrtari i lartë i CDU-s Vatepul Ramës, nuk jeni gati, duhet shumë deri te hapja e negociatave. Punësimi në administrat, bie dhe premtimi i fundit. Partia Socialiste firmos koalicionin, Rama marrëveshje me bazë tepsinë e pushtetit. Shifrat e Air Albania, kompania aerore shqiptare rezulton me çmimet më të kripura. U shpall si me e lira, ngjarja në Memaliaj.
Gruaja e gjendet e vdekur, burri rrëfen krimin, e vrava unë, nuk durova dhe e qëllova. Një opinion nga Haki Abazi mban titullin Treshja Rama Vučić Thaçi si tre mendje helmuse për rajonin. Nga Adelheide Felke, nga Deutsche Welle, të besosh tek stabilokratët që gryen nga brenda demokracinë është dritë shkurtësi. Haradinaj, unë ndjeva i vetëm, Thaçi dhe Rama më bën presion më shumë se çdo kush në Berlin për heqjen e taksës. Basha me të rinjtë e Farkës, sot shumic, largimi i Ramës i panegociueshëm, po na kthen vite pas. Statistikat alarmante, rritet ndjeshëm krimi, instat, në 4 mujorin e parë u shënuan 30 të vrarë. Del në treg libri mjeku të njohur Llambi Ekonomi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, 18 maj po afron. Kjo është titulli një analize nga Arion Sulo. Përpjekja e partive të vogla për tryezën politike dhe mungesa e instrumenteve kushtetuese nga presidenti për një marrëveshje politike. Sa potencial kanë lëvizjet e ditëve të fundit për të hapur komunikimin mes palëve dhe a ka shanse të përsëritet 18 maj 2017-s. Presidenti, jemi në buzë të greminës. Mungesa e kushtetuesës e qëllimt, zgjedhjet pa opozitën shëmti politike, ulem me të gjitha palët. Editoriali i sotëm është shkruar nga Ervis Iljaza, mban titullin 24 tepsi të Edi Ramës. Nga Kristal Xharo, zgjedhjet duhen që parlamenti të arrijë nivelin e popullit. Faqja e fundit është rubrika ku Suadela Balliu sjell artikullin Asgjë nuk zgjat për kohësisht. Haradinaj, Thaçi dhe Rama më bën impresion për të hequr taksën. Kryeministri i Kosovës tregon bisedimet informale në Berlin. 125 profile, avantazhet e profilizimit të studimeve në Universitetin Evropian të Tiranës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, luftëtari Tirana, zbulojnë mesazhet e arbitrit Meta. Ngacmimi i gjyqtarit, Alex, mos kishte ngatruar gjë portën, zbardhet biseda pas barazimit në Gjirokastër. Lojtarët e quajnë profesor Kridensin. Kërkesë Federatës Shqiptare të Futbollit, shpërblimet, klubet duan të shtohen milionat. Tirana, Halili, krisja me tifozët erdhi prej Partizanit. Mes fushori, flamurtari Liçaj emigron në Angli. Efekti Reginaldo, edhe Melo do largimin. Sulmuesi dhe braziliani shkres Federatës Shqiptare të Futbollit për të mos rinovuar kontratën me Kuksin. Speciale, titulli të utës, si u ngatrua Aleksandr Meksi. Barcelona-Liverpool, Europa mban frymën për duelin e titanëve. Gjysmëfinale dje, Tottenham-Ajax 0-1. Sot, Barcelona-Liverpool në orën 21. Gjysmëfinalet, Ajax-Ëndrash, Tottenhamin në tapet. Volejbol femra, Partizani magjik, shpallet kampioni i Shqipërisë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.